Dhe tjetër fakt kemi dhe simbolin e numrit 3, i cili na vërtetohet nga 3 fani, si edhe 3 niqe në krahun e majtë të portës së madhe. Sipas studiusit Tofani, i cili bazuar tek studimet e Roberto Boal, i cili ky fundit kishte gjetur këtë simbol në Egjipt dhe atje kishte gjetur dhe të shkruar se këto niqe shërbenin për kalimin e shpirtrave pas vdekjes. Il numero 3, abbiamo detto che è un numero sicuramente era sacro per parecchi popoli. Noi qui sull'Acropoli lo troviamo su quell'architrave di prima, poi lo troviamo nella zona eccola qua, vediamo un po' se la vediamo qua, eccola qua. Il numero 3 poi, le 3 nicchie, che mi ha detto Boal non sono 3 nicchie semplici così, sono 3 porte false, perché lui le ha trovate in Egitto, le porte false, ed hanno trovato scritto che servono per il passaggio delle anime. Questo è molto importante. Por ajo që është akoma më interesante, është ekuivalenca e simbolit të tyre 3 niqeve me 3 niqe që gjenden në të ashtu quajturën varre mbretore të Selcës poshtme në zonën e Korçës në Shqipëri, ku këto varre sipas arkeologut Nejtan Ceka duhen lidhur me qytetin e vjetër të Pelionit, i cili mendohet se gjendej në krahinën e lashtë të treve së Dasaretis. Nëse këto mure që gjenden në Itali, sidomos ato në rajonin e Lazios e të Italisë qendrore, do të kenë datime të përafërta me muret e qytetit të Alatrit, në këtë rast do të kemi një element të ri datimi, i cili duhet vlerësuar dhe marrë në konsiderat nga studiusit, ku sipas arkeologjisë zyrtare, përgjithsisht të gjitha muret poligonale në Itali nuk e kalojnë në shekullin e 7 para erës sonë. Në këtë kuadër është natyrshme që të rishikohet edhe datimi i mureve që gjenden kudo në Ballkan, e sidomos ato në Shqipëri e në veçanti ato në qytetin e vjetër të Lisit ose Lisusit në Lezhë. Nga ku muret e Lisit në Lezhë, sipas arkeologjisë zyrtare, nuk e kalojnë shekullin e 3 dhe të 4 para erës sonë. Nga një pjesë e arkeologëve besohet se ato janë të ndërtuara nga tirani i Sirakuzës, Dionisi, dhe nga një pjesë tjetër e tyre besohet se ato janë ndërtuar nga vetë Ilirët. Mirë po në fakt nëse vërejnë me kujdes teknikat e ndërtimit dhe të punimit gurve, ato nuk kanë as pak ngjashmëri me muret dionisiane, ndërsa kjo ngjashmëri vërehet që tjetë më dukshme me disa mure që gjenden në qytetet ndryshme të Italisë. Kështu që ka shumë mundësi që ato t'i përkasin një periudhë shumë të hershme se ato të shekullit 3 dhe të 4 para erës sonë, të datuara nga arkeologjia zyrtare. Një shembull për të tërhequr vëmendjen janë muret e qytetit Monte Cassino në Itali, një qendër e banuar në lartësi nga Sabinët Pellaç. Muret e Monte Cassinos, për nga teknika e përpunimit të gurëve, kanë shumë ngjashmëri me muret e Lisit të Lezhë. Aty vërejnë qartë disa elemente të njëjtë ngjashmërie, vijat e drejta paralele të ndërtimit të mureve, si dhe gëdhëndja me rrëmullakim ose pak e latuar, e sipërfaqes jashtë të gurëve. Gjithashtu vërehet dhe kombinimi i formave paralelipipede dhe atyre poligonale të gurëve të vendosur në mure. Ky element i ri këndvështrimi duhet të tërheq vëmendjen e studiuesve për të rivlerësuar periudhën e datimit të mureve të Lezhës, të paktën zyrtarisht, të njëjta me ato të Monte Cassinos në Itali, të cilat datojnë rreth shekullit të 7 para erës sonë, por që në fakt duke parë disa elemente të tjerë, siç është përputhja e drejtimit diellor lindje-perëndim, që e trajtuam më parë, mund të mendojmë për një parafrim të datimit të tyre me muret e Alatrit në Itali, të parashikuar nga studiues të ndryshëm.
quando si tratta di parlare di pre-romano si fanno tutti indietro, perché sono venuti gli archeologi qui, si sono seduti lì dove stai tu, hanno visto le mie ricerche e mi hanno dato ragione, però poi ufficialmente fuori non possono mandarmi ragione perché sennò ci salta il posto di lavoro. Ah sì, questo. E allora io ho per fortuna la libertà da poterlo dire. Questa è la differenza. E loro sono purtroppo troppo vincolati e finché vivranno i comandanti sarà così. Arkeologu Cezare Antonio De Gara në fillimet e shekullit 20 do të shkruante: qytetet pellazgjike të Italisë jugore e qendrore duhet të bëjnë pjesë në një kohë shumë më të hershme se koha e historisë të Helenëve. Duke parë arkitekturën e tyre, ajo është e gjitha e ndryshme si për nga cilësia gurëve që janë përgjithsisht më të mëdha dhe disa herë shumë të mëdha, si edhe për nga forma. Nga kjo konsideratë vetme mund të argumentohet dhe sa e madhe është padituria dhe ignoranca atyre që deklarojnë se qytetet e Lacios të quajtura pellazgjike të jenë ndërtuara nga romakët. Duke i prekur ato në ditët e sotme, me plot të drejt krenohemi se janë mure ciklopike të ndërtuara nga të parët tanë, pellazgët.